artistët më të mdhej edhe mbeten si ikona e rokut shqiptar. Mirë se erdhët! Mirë se u gjetëm! Ka që me zemër gjërësi së në kam pritë për një. Një apel që të regjistrohen, do me thonë se është shumë e rëndësishme për ne shqiptarët e Maqedonisë. Pandemin e këm kalu shumë keqë. Ne ka 2-13 muaj që s'kam këndu. Është hera edhe ne të ma falin. Ma fal, të lutem, ma fal. Kurse ne jemi në punim të një balade të rejët i grupit e Lita 5. Nëse fjallet s'kan kupti. Tash thjesht, nuk ka më të mirë se ona. Të kriri miksin, a i kishte vdikë. Edhe... Nësoj është e bustje. Mi interesant që për herë parë dhe shfaqi këtu. Unë e rritë 14 këngë të Elitës 5. Kërë këmë poni poster që është Elita 5, gëzim maj masë ka posë. Taj unë e mora vështë se taj je këta unë në Prishtinë, Arif. Kërë është një surprizë shumë e madhe për mërë, se prita këtë dhe të temë drejten.